Dhe nuk kemi bërë një bashkim mekanik njësish. Dhe nuk ka qënë qëlimi të shkurtojmë shpenzimet. Por, thelbi reformës është krijimi njësive ekonomike të zhvillimit. Nuk kemi krijuar 61 bashkimet më dha se ato që kishim për të vazhduar me avazin që patëm 25 vjetë. Kemi krijuar 61 njësi ekonomike zhvilli. Kemi planifikuar në mënyrën më të gabuar. Kemi planifikuar në mënyrën më të vjetër dhe më të lënë pas kohe, duke bërë plane, masterplane, stërplane dhe duke krijuar një realitet virtual planesh dhe një realitet real në territor ku gjërat kanë vazhduar pavarësisht se si kanë qenë planet. Kemi shtetin e vetëm në Europë ku rrugët kombëtare janë si korridore magazinash. Nuk ka shtet tjetër në Europë sa kalon kufirin nga cila do anë që mund dilet nga Shqipëria, me njëherë e shikon ndryshimin. Jemi vetëm shtet ku në rrugët kombëtare kemi magazina e gjithë farloj nga inësh nga dyja anët, çka i ka zhvlerësuar tërësisht rrugët dhe një pjesë madhe të rrugëve e bën të pa certifikueshme nga Bashkimi Evropian si rrugë të standardeve evropiane. Pse? Sepse ndërkohë që kemi bërë sikur kemi planifikuar dhe kemi shtuar hartat e pseudoplaneve rregulluese, komunat dhe bashkit kanë vazhduar të japin leje apo të mbyllin syt për para ngarinave të palishme, mund bus rrugës, duke shkelur një nen shumë të qartë të kodit rrugor që thot 20 metra në dy anët e rrugës kombëtare nuk mund ndërtohet. Është e shkruar aty. Dhe është fantastike që asnjë njeri nuk është dënuar për këtë. Kemi nevojë të rishikojmë prefekturat. Prefekturat në Shqipëri janë institucione cilat faktikisht në rastin më të mirë nuk duhet jenë, në rastin më të keq duhet të ndryshojnë tërësisht formë dhe përmbajtje. Ne nuk kemi Franca e Napoleonit që duhet kemi patjetër edhe prefektura. Pavarësisht se kur i kemi bërë, kemi qenë napoleonian në qasje.